Nuk kam ardhë me pru paqen, por shpaten. Kushdo nanën, babën, vllahën, motrën, fëmijën, djalin, vajzën, ma shumë se mu, nuk është idej për mu. A duken fjallë të leta, a duken fjallë të thjeshta, dhe në një farë mënyret, a i marë për kërcnuse, uroj që të mos jetë kështu, për arsye se Krishti dënë me qu manë thelësi. E thonë ndryshe dënë me qu të burimi, të zanafida dashnis, ashtë Zoti, edhe falë ti, je, ke, edhe kitë me pasë gjithshka. Prandaj me dashtë Zotin, dhe me thonë me dashtë arsyen e çdo gjaje, të kenunit e çdo gjaje, të çdo personi, të gjithkujt, edhe tani bile. Prandaj, nuk është kurrë gabueshme, munis me një kyt parim, është ndim për ty. Me Zotin, mundesh me dashtë gjithkën, por jo cekt, se nuk jena bo me dashtë cekt, jena bo me dashtë në thosi, prandaj me Zotin, mundesh me dashtë gjithkën në thosi.